Jo, përshëndetje shipë dhe mirë sa erdhët te një video Europa Gaming. Mirë sa erdhët shipë te një lojë në Roblox që thirrët Resort Tycoon. Resort është shipë një vend pushimor në tropikal. Domethënë në ishull apo me një vend që është si afër plazhit apo detit apo çështë diçka. E kompon në Roblox këtë lojë, domethënë ish nishi edhe dyshi peluj nishi një herë sepse ish ma i pëlqyer. Edhe on shte njajt e njajshme si aja me mention që on shte thjesht ki me hyp mbi mbi këtu. Edhe ok, këtu ku ka pak ma nëryshe shipe, këtu ku ka dikush që pëm një muaj ka mu, që ku ka tu i vendus disa nuk e di që kanë tu vendus kjo. Ok, shtu pëm thot me vendus një by front desk, a mos kam pare një herë. Aha, që ku kam pare shipe jenë të mu bon që tu. I marë 100, tani mui këtu me shku. Vetëm pak, këta thjesht ku kanë punëtor të mi shipe që po i qenë qontat që tu. Dhe me thonë këtu pos kanë marë njerës edhe me banue. Unë e pos ko me nërë si një farë resorti shipe që është edhe kështu. Dhe me thonë një trale ka resorta. Edhe dhe me thonë njerës të vinë edhe pushojnë këtu adin. Ti marë mi parët, sa shpejt ashen të ecë 600 euro. Edhe këtu me vendos një tavolin tjetër tash, ha? Okej. Këtu po më thot me vendos një kolic do të dukatit. Okej, dhe më thonë, alo kena me vendos shipe këtu sene për me mujt këta kofera që pi vendosin këta. Me mujt me shku në vend këtu. Okej, ku ka interesën që kjo Resort Tycoon shipe? Mirë, vesh pak, mirë, nejse kjo është me Robux, as për na duhet. Qëtu po më thot me vendos mur. Edhe këtu mur, okej, tash janë njështë, që mërë ku po vinë ka njerëzit me nejtë këtu? Po më isha dhe unë e mu ullë, okej. Dhe me thonë, këta po vinë ka shipe këtu thjeshtë, ku ka si, që shme thonë, si kur shkën diku pushimore me nejtë qytet tjetër, nashta qapë dy në ku. Edhe thjeshtë e ki këtë resorti jemë o shkja, dhe nashta ka shumë interesan mu konë. Ta blej pra një tepi që të tepi në kuqe, që të mur. Sitting edhe këtu dhe më thonë më ull. Ho, sa bukur. Jera por shipe që pëlluj që si luja që janë me engjash me ato mention që mund është më ull. Edhe mund është dhe më thonë me komuniku apo me bon shmëllon më ullet që si zene. Ok, s'kemi pare, shkem ti marrë me ata tjerat se jena bon 3.8000. O, sa shpejt. Mirë po, dine shipin i sen, që një loj ku të tjep shumë pare, shpejt dine se kanë mukon senet shumë shtrajnë dikur. Oke, këtu një fonton, fontona buckur, shumë nice. Shpak, që tu që ka qenë këta menjyra? Këta menjyra, oke. Anshë për me blej shipe, që me thonë, dishka për, ose për me marë pare shpejt, ose dishka që shto. Adin qka, nuk përdu që i pas të jungën me ble, mas jo është fillimi lojës, ta bëjnë në pak ma fair, adin jo double money me bëjnë kësi sene, qërë sa shpejt 6.000 euro. Okej, që po shkun që to? Unlock it after villa. Të hopë që këj vendi po thët pas villës, pas i ta mbaron villën. Nuk e di shipe që për shfar villë ka fjallën, oke që të shkollet, për me shku të koti dytë, by second floor, koti dytë. Wow, okej. Railings. Wow, qëfar resorti ku ka sa i fort. Shqipe, shikane e deti vlo. Shume pëlqej detin. A ekstrem shqipe e më fanë si detit i vendeve tropikale shqipe. Edhe pijet tropikale shumë i komarak që janë me qësi frutat marum. Aden fresh. Buy railings. Që kje voice a këtu? Djalla voice. Voice po këshirë pinotit. Okej. Që shu tha shqipe ku ka shumë interesant që po shfaq kanë edhe njerëzit këtu. Se ta e mention nuk e kena pos. Aty të më thonë thjesht jena konë veç na vetë. E këtu mujna adin me po loj loj sene. Adin ti vendosëm dritat. Këtu është dë më thonë dalja, hyrja, që që po hopën dyrët automatik. Këtu me nërish rrugën. Da hanë, të më thonë këtu shqipë këtë vjen kerë. Apo nëj limuzin. Në vjen e kush i famë shumë Ronaldo këtu. Edhe thjesht na e thirëm Ronaldo. Në thajmë hajde Ronaldo. I thajmë ku pëdojnë me ta bon. Të më thonë si loj hoteli. Ronaldo tani milenja 50.000 euro pakshish. Edhe qaq. Lightning. Drita. Qenej. Plants me vendos. Okej.
Ja, shpo më thot diçka me bo, që to buy resort sign. Me ble shenjën e resortit. Aha, që a baza e dhe tropical resort. Që ka në shqipe, ku është kërunat e nalt. Dhe me thonë tropical resort, që shqipe, shqipe, vend pushim tropical, adin. 3.3, 8.000 euro. Nice, diçka për jashtë, apo më thot me bo. Amo, nuk e di shqipe kje, a o është, si kur vesh, pa ku e qitu i pos në këta senat, auto collect, 2x, currency, extra speed. Ok, këta nuk na duhet një herë. Tu e kena, ok, vesh pak, muzikën s'na duhet, auto collect, ok, këta e në tjetër shka, dark mode. Vesh pak, qa ke shqipe të thonë, për këtë lojen është, këtu nuk po mujke dhe me thonë me shku, unë e ku minu se që ke lojen më sënë, si kur aja mention, që e ki mas pari një resort. Sigur që kjo, pas ta e ki resortin 2 që është maj madh. Pas ta e resortin 3 maj madh. Amo, kjo më duket ku ka thjesht resort, hotel, i detit, që une kom e bo pare këtu. Adin, që, thjesht dhe me thonë kom e zgjenu, kom e bo në diçka këtu. Pas ta e njerëzit ku të vinë kom e mu rritë mu rruga. Me një fjallë, thjesht me rritë biznesin tem, adin. Qure që shenre që rruga në tje, buy golf cart. Ok, këtu dhe me thonë me lujt. Oh, po mu isha edhe me vozit. Pro, po mu isha me vozit këton që është për golf me lujt, shqipe. Aden? A është ke për me lujt golf. Dhe me thonë, këtë që kjo veni jemi kuka. Qa po më thotë që tu në fund diçka me bon? Expand Island. A peshe, po mu isha shqipe me zmadhu ishullin. Ishulli jem bot maj madh. Oh, what? Ta shpe kuptojnë në këtë lojën, dhe me dhonë këtë që këj isholli ku ka jemi, shqipe. E unë thjesht këtë isholli, po mu isha me shëndru, me bon isholli taulontit, apo më kuptojnë, shqipe. Dhe me dhonë këtu ka me vendosë shumë sene, une. Okej, okay, ta shpe kuptojnë, shqipe, ku ka një lojë ma e gjotë, se sa komendune, se une, shqipe, njëherë komendunë fillim, sa është thjesht që tu brenda. Vesh që tonë kime nëjë që dhe thjesht, adin, ki me kry lojën. Mirë, po kjo ku ka e modhe që po duka me bon une me pjesë që të lojë, dhe me dhonë thjesht, njëherë kena me enrich brenda që ka, pas të kena me zmadhu, me bo expand, ok, 6.000 euro, 11.000 kena, që tu që ka po më thët, unlock it after, edhe aeroport, pas na me hop për aviona, let's go, edhe këtu pas na me hop një vill të modhe, ajde shqipe tash të koti 2 që kojnë, se koti në 2 të kena pas, pa e finish, mdukët edhe koti 3 është për me umaru, apo mdukët jo shqipe s'po shetë diçka më këtu që kina me bo. Vëshpak, na qetë pikpytja, vëshpak pikpytja. Oke, okay, pikpytja po na thot jash me shku shqipe. Unë atër po përshkoj na jash, se këto brenda shqipe ku gjonë s'po na thot mu. Mirë pro, përshkoj na jash, ta shumë me këtu, clear debris, aha me e këtë ta senet. Edhe tash me nërë që rrugën, ha? Aha. Dhe me thonë shqipe tash na duhet që atje me shku, apëshe, nuk kena kur gjonë tash për atje. Të rezorti, thjesht dhe me thonë jem të e zgjanu, amë ko ka mirë me atë, vishpa, ko ka mirë me e bon që të përshpeci, vishpa, extra speed. Okej, okay. Adin shka pe blejna shqipe që të extra speed, që e heci ma shpejtu ne. Sepse ko ka puna për me ec shpejt. Okej, okay, tash po ec pak ma shpejt, po vraponi shqipe, okej. Okay. Pe blejna që të një rrugë, dirty, aha, kjo është dirty. Këtu është për me bo expand ishullin, për me zmadhu ishullin ma shumë. Këtu është për me bo një tower path, një tjetër shka. Këtu është hyrja. Edhe këtu ku ka një park i madhë. Okej, okay, se u bo edhe mromje, isholla bo të mëngjes ma shpejt. Se s'po shijet shumë notën. Okej, okay, ta bëjna shqipe për qëtu entrance, hyrjen. U, fun park! Park i qefit, apo park i me lujt, adin me bo chill. Me bo qef. Amo, na do qipe me bo pare ma shumë këtu me na urrit rruga. Dhe me thonë 3.000 euro, ha? Sa kje kje për double, auto, jo, auto collect nuk është. Jo, jo, auto collect. Ku kje ba jo? Jo, kje nuk është, mdo këtu kjo është... Dyks, a, ok, 600, oh, that's too much. Vishpak, me këta këtu, a muj me bo na i sen ju, ha? Nalt ndo këta ka pos nëj sen më me bëju, këtu së më mu isha sen me bon shqipe. Ose nashta pastaj në del di shka këto me bon, se nashta duhet njëherë jasht me asi. Ti morë me qita 5.000. Ta marë që atë golfin, golf kartin, hajde ti këtu. Ti hypëm shqipe edhe qkojna ma shpejt, okej? Okay? Edhe pse ke këmë bonë me vrapu, po edhen ma mirë me qiton pastaj qitu. Kome na u dashkje për me vrapu. Ama apet s'kam shumë pare.
6000 by Park Foundation. Ha. E cum bon që tu parkin, shipe nashta nuk peshini mirë për momentin. Amo kini me e po shipe pastaj kur të bon të ma mëngjes. Se tash është not, një herë sunës jam tu po mirë. Ok, që kjo është trampolin me vendos trampolin. Oh, trampolina. Pash, oh, po mu ishe për një me me kësy, shikane. Për një me po mu ishe me kësy, ha. E po s'kam bon mirë shipe që ton. Ku, që mërë sanal, po mu i kime shku. Shikane shipe. Juhu. Yay! Nice, nice. Kuku sanalt. Që kja buy ticket booth. Ok, që kje kuka t'i shka intereson, shipe. Se po ma qëtë me Gjelbert. Oh, qa u bon, qa u bon mërë kështu. Ok, jem rëzu. Do të me prej desat bon të mëngjes. Se shumë pali dhe natën, shipe. Ok, atë një shka, po presmi shqipe desa të bon të mëngjes jashtë, edhe na normal po presmi këto desa të bon gjithashtu edhe partë, shu që pështu videon desa të bon të mëngjes. Ok, u bon shqipe mëngjes, që shpeshini edhe ju, a, djeli i bukur të qenë ka shqipe këto, a, palma tja, o zemrën, palma me. 10.000 euro shqipe gjena bon, ka që kena mujtë me bon shqipe, ma shpejtë s'po shkojnë. Atë një shka, ajte ma mirë po ejtë si kështu se sa me kjerë, se edhe kjerë gote sa unë shqipe po ejtë. A më zot që po ejtë s'bale sa shpejtë kjo. Është pak që tu qa kobe që sun po muj me hitë, vlo që tu ka dishka, shikane shqipe. Që tu ka dishka që po më blokën mu. Që tu nështë onështë dishka ko mu maru. Është pak që tu onështë Expand Island së po du me bon, që tu po du me bo buy ticket booth. A, këtu për tiketa që shes tiketa. O, shikane njerëzit mujnë me blit tiketa shqipe. Për me lujt të lojnat e fmive. Edhe në trampolinu në ka me bo ekstra para, mujnë mi morë që ta? Jo. A më besoj se kjo është njajtë rrugë, shqipe, si kur aty pas të kanë me mushtu. Okej, ma që a thash, lojra për fëmi, shqipe. A mu i mulshu, oh, nice, nice, baby. Let's go, man. A, të mira janë këta farë. Valla për të knoqë nga shqipe mirë, se kur e më ka një vogër, se më s'ku mujtë më knoqë, se më kështë që për knoqë nga bilen lojqëtë. Vesh pak, adhe piknena po mu i kanal për shku, ha? Vesh pak. Qka më të bomër ishte? Ok, shumë nice, nice, nice qenë ka shqipe. Nice qenë ka shumë. Mirë, këtu po më thot by park walls. Ba, by slide, kjo është asi se loj të bugoni, mulshu pilartit. Këtu një vend, ok, këtu për mu ullë. I shkon shqipe mirë ta kishon pos aton për mi marë parët që tu diku të parki. Se për du të adin mu këthuj të shpija këto. Mi marë që ata parët ta një apet me shku adin të qysh. Pse se kanë bërë që të senën adhe që atje mi bërë collect. Që kje po mduhet shumë që atje mu konë. Pajt nash, nash shqipe. Ma mirë që shtu se hiq. Ate pra duhet ka një veqe dhe me shku mi marë parët se sun mujna shpejt. Ta bojna... Ta bojna që të slajdi në shqipe. Sa i madhë. Ajde, një, dy, e gjys. Oh my god, sa furt. Shumë furt. A, bevesh t'i shkon pak ma i madhë për shqipe, se qështu shumë i shkurt. Ja, ma shumë t'i shkon. Ma shumë t'i shkon. A mu i kënina mund gjitë. Edhe pak. A, kur e më ka një vogël shqipe, gjithmon e kom provu e që nejna apo mu i mungjit, pasha zotin. Se gjithmon kje rëshqit me qërapatin. E gjithmon kështu isha me hyp qështu, po sun mu isha. Ne, se kjo është shumë e vështirë, se qëtu është shumë nalt. A e në kondë të topogon atjerë mu ishe me hyp edhe pikni. A mo qëtu s'pos këshon, që kanë s'po hyp. A, shumë nice. Mirë shumë. Ti marrë mi paret e tjera. Që kanë ati ku i kanë ata ishullit e tjera. I një toj pa shqipe të far figura, që kanë qëtu. A pëshe. Që kjo që tu është shqipe largë, ati gati është është shumë largë me e shqipe. Ajnë të e po, këtë që kjo ishulli, që ajnë të e po në loj shqipe, është krejt ishulli jem komu konë, vetëm shikane mirë. Vetëm mune jem këtu. Edhe që kjo vajza që mbot qëtu që është, edhe kjo është si kurun e ka që të venden. E këtu që kjo e resort tycoon shqipe,
qenë ka shumë e mirë. Kallëzoni shipin komente, e kam një mendje që kam ju pëlqy shumë shipin, një menim. Se për shumë natë që ky ishull i kena me bo shumë sen. Në mas pare kena me bo këtë vende ku kanë marrë njerës me flejt. E para, e dyta që tu kena me bo një playground për fëmija po për digan po. Pas të që tu nashta diçka tjetër. Që tu nalë tjetër shka pas të e alo ko mu bon ky ishull i expand. Ko mu zgjenu, kështu që besoj që pas kanë menu mirë. Shikane këta punturë këtu. Ua u lullet bre, po shumë be po punoj kitë. Po shumë kofira qonta po jo vin me i qutë tjes, po shë shumë njerës të orë në realitet këtu. Sa pare e në bo? 7000. Besë e shqipe se, është pak, sa është për me bli? Uuuu! Bro, që sa lirë! 25 euro buksa, 25.000 euro! Shumë lirë! është pak, dhe me thonë 25.50, 75.50, ok, për bli shqipe që ta 90.000 euro. Jo. Pi blej shqipe një herë 725. Bro, shumë lirë. Ok, vesh pak, e kom shtyp shqipe një herë. Këtu në Kosovë shqipe rrjet i dëpt e une. Aden, që të kuja mund tash Kosovë, rrjet i dëpt. Se, vesh pak, ju përqeso. What? Gabim po thot dishka. Ok, tash po më bën shqipe mi blej. Pi blej na shqipe për 25.000. Më fal një shqipe se nash të thani taulan sën shferë që pi blej na mo. Ej, s'ka lidhe shqipe. Fillimi pak me nani muadin, sepse ko gjashtir po është. Ta blena që ton Tower Path, nuk e di qonë kjo. Buy Zipline Tower. Zipline? Një cool me zipline. Bro, what? Qa keme bon këto nalt mërë, po më thët dishka mullë shumë me zipline. Me blejt një zipline. Bro, më piktu atje me shku me zipline? Awesome! Shumë e qartë ku ka loja, shipe. What? Bro, shumë e qartë qenë ka. Valla po më pëlqik, a shipe më kalëzën ju në komente që shpjodo këtë. Po, s'ke shumë sene këto me bon. Ta shpeshjone pse kjo loja ko ka pëlqy shumë. Se para se me lujtë në Roblox që të lojnë shipe komi mja këshur analizat edhe me këshur vlerësimin. Shumë kish marë lojka. Kështë që ta shpeshjo pse. Ku ka e mirë shumë. Dhe me thonë kjo ziplojnë e po të knoq ka pia nejk nej me shku. Kështë që aha, vesh pi atje po mujke këtu, pi këtu son po mujke atje me shku. Normal, kjo ziplojnë e shqipe gjithmonë duhet mu lëshu prej lartësis më të lartë e me shku të pusht. Atje është ma nalë, këtu është ma pusht. Ok, s'ka lidhje. Ta blejna një që si, si sauce. Aha, kësi. Edhe këta më doko t'jenë si lojt. Po, që ullët njoni amon nuk po bojnë ka më doko. Duhet dy persona ndoshta mu kon këtu. Ose vin njerëzit, nuk e di. Buy swings, aaa kësi, aaa që ta më pëlqenjë shumë jenë të mira. Që ta më pëlqenjë shqipe. Vëshpaj, pëse s'po shkon kjo ma shpejt, hec mërë ma shpejt. Shumë shpejt Tauland. Tauland ti ma shpejt ti mbut. Ajde Tauland. O, sa ka dal shku i ka, hec mërë ma shpejt. A, e murë shpejtësin. E murë shpejtësin shqipe. Op. Aaaa. Oh my god. Oh my god, shqipe. Oooo, ko me morë shpecin e modhe. Ko me morë shpecin e modhe. Okej, okej, një, dy, e gjys. Juhu. Oooo. Qa ka mërë kështu? Okej, shpëtua. Që mërë? Që alo, kjo është të punë kështu? Oh, që këtë. Bro, që. Që o të punë. O, nalë më. Okej, vish pak, është blokë. Ok, nejse. Ta blejna që të plants. Dhe shka plant që të. Dëkë si gjithë dhe bim. Benches më ullë. A që kje vojzë e ku ullë sa mirë këtë. Hi, how are you? Mirë. Tiketat më sarani e mi blejt ju, ok? Ti vojzë, blejt tiketat. Dhe me thonë parkin vesh dhe drita. U, dritat ja kena vendos parkin shqipe. Shikane sa bukur. Notën është bukur këtë. Na komo nëjsen që të me. Me blej. Ok, vesh pak. Që ta shërë dhe një vojzë, ap mirë, më doko qipe që të spas ka njëherë kur gjohë më të kjoj parki. Me sa peshe parki qipe u ka kry. Shkojmë të shojmë sa para i kemi bërë. Ta shë ku përna qënë Shigjeta. Ne, se Shigjeta ku përna quet të qaj vendi për me bëjnë expand. Ok, 11.000 euro. Ok, që ati e ku përna quet 100%. A thash, me bëjnë expand, me esgjenu. E pas taj aty pale që a kena me vendus dhe shka. Expand. Uuuu, që mërë që ka qitoj shqipe.
Tanë këtë kodre ka qitë vlo që tu Vesh pak ta shë pi, pi ma larg O, oh, sa nalt Këshyre mërë për kjo këti shullë jenë po u bojnë ka vlo këtu Kjo loja ko ka shumë e modhe shipe Ko ka loja modhe me ble rrugën Rrugën për me mqu këtu lart Bro, që a kena me maru këtu nalt Vesh pak shipe, on shmirë me i ble edhe 25.000 shipe Hello 25.000 euro shipe po do mi ble Qa ashtu Ajde shipe ta... Oh parking lot Parking... Oh farkjare 300 euro buk sa po kushtoj ka sa i buk Ajde se e blej nalë këton kjo smeta mu për momentin jo shipe se Okej okay. my god Farkjare sa i fort Aha që do aeroporti mduku Që ku përshkon by airport, airport foundation Ajo, kjo është fonton, apo qka, what? U, 150.000 euro, po kushton shqipe një gjip me bli. E pas taj gjipi besojon shtë jemi me vozit, a mosën muj. Se shumë po kushtoj ka për momentin. Këtu, është pak qonë kjo aeroport, apo është garosh, apo parking për kjara. By trees, walls, këtu një dare. Oh, aeroport, isha ja avionit. Këtu mur Këtu apet mur Këtu sitting mu ull Këtu apet mur A, që edhe këtu po mu isha paret mi mor tash Collect, shqyr Bile mos më këthuj atje push, se shumë larg Atër për pi mor mi 5.000 Pe bojna një front desk Aha, dhe me thonë këtu shqipe është mduket Si loj Shme thonë, recepcioni Apo diçka që shto që shesin bileta për avion Beset që aeroporti shqipe ka mu maru që të nalt Qa tjerë nashta Diçka që shto Dhe me thonë kati dytë po më thot me maru kati në dytë nalt By decorations O dekor... A që, a tha shqipe për avion Se që shtu është në për aeroporti Që ku përshkujnë edhe këtu Ku përshkujnë shqipe Destinacion Ku ishë për të në me shku në Bloxburg Oh my god Ku kanë shqipe qytetet e Robloxit, Bloxington Simulator City Robloxia, oh my god Okay, nese, normal që s'mon shqipim i qitë emrat e shtetëve një role se shko ku i ligjit që s'lejuan Mirë, 2500, nuk kom shqipe pare për momentin Mirë po pi blej, ta shë edhe sa her muj, dhe me thonë sa pare i kom Okay, muj shqipe pra mi blej edhe dhe pare, vesh pak 25.000 Muj shqipe me i blej për sëri Pi blej shqipe për edhe qita, dhe me thonë edhe një herë muj, pas taj me blej, dhe me thonë 75.000 euro muj mi bu. Apo 77, shka shtu. Edhe mo nuk kam robluxa, robuxa vetëm duhet me ishti. Mirë po për momentin nuk po ishtin, sepse këta janë që më ka njët prej se jem konë atje. Aden, jashtë, që kom lujt me këtë luj, e ta është këtu më ka njët. Mirë, 77.000 euro i kena, atër pjanismi shqipe për edhe pi mormi qita 2.000 që na i kena shtu, 79. Pjanismi për me blej kotin e dytë këtu, Lighting, shqyr, o, drita, qashtu be shqyr, drita ma shpejt Drita shqipe se na duen se s'po shqyrët këtu, këtu një hallway Aaaa, që e sa furt Që a thash, by airport gate shqipe Me vendus rrugën e avionit Këtu për më ullë, këni apat na i gjon, këtu escalators, ascensor për me shku lart Aaaa, këtu ku ka launch, për me pi shqipe Një farë bari Këtu Golden Collector Këtu mi vendos senata Nice Këtu po më thot Security Checkpoint Aha, këtu për sigurim Aha, këtu do më thonë shqipe ku të hecish Që të kontrolloj mos ki naj arm Naj sen ilegale Apo dishka që nuk e leja naj aeroporti Shka ku i fluturimit Që është shumë i me atitut modhe Ok, këtu tash tjetra Lighting, mas poj dritat Këtu për me prejt waiting area që mërë tën këta dur Këtu fjet Ua, mi gjo Po t'hina i miskoj ngoj, mërem shile guen këtë flen By waiting area, dhe këtu mu ull Lighting, drita Ticket scanner, o këtu tiketat për mi skenu këtu që i skenan tiketat për me shku të aeroporti Ej, mu s'kini nevoj me më kontrolu, a u bonsë, unë jem shefi juj, unë jem t'ja unëreq juve këto Unë jem t'ja unëreq këtë aeroportin Se na në Kosovë kena veshën Prishtin aeroport, kështu që kena me e bo dhe një aeroport Abazaj Airport Ajde shqipe këtë komentë Abazaj Airport Aeroport i ri Abazaj Okej Airport vesh pak
Let me, ja, valla, s'kam parë që shpëshjet. Me këshyrë, okej, okay, knej, 4000, të më thonë 6800. Apo të më dishka për 6800, okej, okay, qëta, lighting, dritat, mirë. 1400, okej, okay, 2200, vesh pak, së në mujna një kur gjo me pos. A përshë shqipe, i argjo më robuksat se për nëjshë s'kena pos shonë, s'na mbipon që ka shpejt parët. Mirë. Ok, atëherë shqipe, unë e po kam qef me që ka që me ndonë shqipe që t'lujmë. Kaldani shqipe në komente që ishpjo do këtë pas ka shumë që ka me bon të ke luja. E po, të mas pori shqipe nëri që ma të vendën aty hotelin për me fjet. Pas ta shqipe nëri që në playgroundin, ta shqipe nëri që me aeroportin. Pas ta shqipe në tardhë nuk e dhjetë se që ka kena me nëri që atje. Do me thonë shumë sen e pas ka që ka me nëri që këtu. Shqo që shqipe më kaldani krejt në komente që ka me nëri për që t'lujmë. Më saroni shqipe me lonë një like, një koment. Edhe me bon subscribe për me po pjesën tjetër. Kështu që juaj zoti ju dashpasori, falum të shëndet gjithmonë te ne juaj. Mirupafshim, do shihemi shumë shpejt në video të radhshëm. Bye bye.